Gjimnazi Shaban Çollaku në Klos ishte ndalesa e radhës e ministres së mbrojtjes Mimi Kodheli në kuadër të fushatës së rekrutimeve të reja në ushtri. Gjatë bashkëbisedimit me maturantët, Kodheli vlerësoi si të qenit pjesë ushtrisë shqiptare, krijon mundësi studimi jashtë, shërbim shëndetësor falas e tjerë. Ministra e mbrojtjes theksoi se ushtria është pjesa më e pastër e shtetit, ku vettingu nis që në aplikim. Shansi për të studiuar jashtë vendit në akademitë më të mira dhe universitetet më të mira botërore është më së pari kur je pjesë e forcës armatosur. Vettingu është aja e punës tonë, sepse as kërkush që hyn në institucionin e Ministrisë Mbrojtjes, duke filluar që nga ministri, e deri te kushtari më i fundit, nuk mund të bëhet pjesë e kësaj strukture nëse nuk kalon vettingun. Ministra e Mbrojtjes Kodheli u apeloi vajzave që të bëjnë pjesë e forcave të armatosura, pasi tashmë cilësohen pjesë e rëndësishme kësaj strukture.